Nuk u fjet kaq shumë. Po. Edhe isha tu e këqyrë lajmet kur po tregojnë pi shoh minatorët në horizont atje të ngujum, edhe mendova që ata atë natë edhe do dalin të nesit prap emisioni pi tregon ata edhe vi që kom bo miku tem, a mini por donat që aty, tha pse që po të vinë donat, asha me ti mu ka dale donat, edhe kom hjek atë gips, edhe thash apo më qënë në Stari Trg, edhe kom shku që ashtu 7 ditë kom nejtë me kom të lëndu, me bli, se nisha as ftoftit, as nxehtit, veç me një papuqe, ka qenë shkurti, so e dita shkoha minatorëve. E këtë kohën me ta qëtu. Ndërkohë Pe asaj kohe ka fillu ajo fushata ime si mjek, ndim popullit e sene, ma di bashkëpunimi me Nënën Terezë, di 99-ën, kur mo menzi kom ardhë pej Stari Tërgut jo ardhë në Prishtinë. Ju tregova dhe ma herët aty, kom qenë mo pej Vuçtërnës gati.